Pra, përmes këtij akti normativ, qeveria ka rishikuar edhe njerë planin e saj të ardhurave dhe shpenzimeve. Dhe rishikimi i hyrave në buxhet ka vlerën e 350 milion eurove më pak. Por ajo që bie në sy është se pavarësisht deficitit buxhetore, njëkohësisht edhe rritjes së borxhit, shpenzimet e shtuara nuk shkojnë as në adresë të politikave sociale e ndihmës mbi situatën, as në adresë të sistemit shëndetësor, po për rrugë, infrastrukturës i rikthehet vëmendja. Ju ndoqët edhe reagimin e Partisë Demokratike përmes anëtares së Kryesisë, zonës Jorida Tabaku, të cilën tashmë e kemi në një lidhje të drejtë për të shkuar më në detaje ndryshimeve në buxhet edhe dedikimin e tij drejt infrastrukturës. Zonja Tabaku, mirë se vini. Faleminderit juve për ftesën, gjithmonë kënaqësi. Ju keni pasur tashmë një qëndrim zyrtar, megjithatë do doja më në detaj. A besoni se duhej ky shikim i fundit i buxhetit që ndoshta ngjall dhe sinjale pasigurie dhe stabiliteti, dhe çfarë kur mësojmë se destini i këtij rishikimi janë rrugët, infrastruktura? Alba, në fakt unë ndoqa edhe kronikën që ju kishit përgatitur dje, një informacion shumë mirë dhe profesional për mënyrën e shpërndarjes së re të shpenzimeve. Është e vërtetë që shëndetësia nuk merr asgjë, nuk ka asnjë paketë të re për biznesin që sot është në një situatë jashtëzakonisht kritike, siç e tregojnë dhe financat e shtetit. Ka një mungesë vëmendje totale ndaj shtresave në nevojë. Pra ka një sër fushash dhe sektorësh të cilët nuk preken nga akti normativ. Dhe në një situatë të tillë është luks që Shqipëria, të mos them që është kriminale, është luks që Shqipëria të mos të shohë këto sektor. Ju përmendët faktin që ka një vëmendje të rikthyer tek rrugët. Unë duhet të korrigjoj. Ka një vëmendje për koncesionet, sepse aktualisht bilanci i qeverisë i rrugëve është katastrofik. Bilanci i rrugëve që kjo qeveri ka ndërtuar mund të konsiderohet vetëm thjesht një ose dy përfundime të atyre rrugëve që Partia Demokratike kishte lënë. Po, është e vërtetë që për koncesionet ka një shtesë në buxhet e cila e shkon e gjitha për koncesionet. Këto kanë filluar thjesht, kanë vendosur në buxhet thjesht disa fonde minimale qesharake për një ose dy vepra të madhore në infrastrukturë dhe e konsiderojnë këtë fonde për rrugën. Por nuk mund të jetë fond për rrugën vendosja e një projekti në buxhetin e shtetit. Fond për rrugën është kur rruga ndërtohet. Nëse ka pasur një sektor i cili ka pasur mungesën totale të vëmendjes së qeverisë, duke pasur parasysh që këto i kanë shpenzuar parat në sektor jo produktiv, është infrastruktura dhe rrugët. Zonja Tabaku, e quajtja një vëmendje të rikthyer te infrastruktura, ndonse ka edhe një ironi në raport me situatën edhe parashikimin aktual. Dikur në qeverisjen e Partisë Demokratike ju akuzonin se patët bërë vetëm rrugë. Në fakt është një akuzë shumë e mirë. Unë shpresoj që t'i bëja të njëjtën akuzë kësaj qeverie. Që t'investosh, që të marrësh një borxh të kujdesshëm, të shëndetshëm, siç e kishte Partia Demokratike, dhe t'investosh në rrugë është investimi më i mirë. Por çfarë ndodhi në këto vite? Në këto vite borxhi i cili ka qenë në nivelin e 60%, siç e thoshte zoti Rama, pak më shumë në 2013-ën, që në vitin për cilin po flisnim, që ju referova edhe unë në deklaratën time, ka qenë një borxh i shëndetshëm rreth 7 miliard, sot ka shkuar 11.2 miliard, duke përfshirë dhe kontratat e PPP-ve dhe koncesioneve. Shkonin investimet në vepra të cilat e kthenin në ekonomi, që krijonin vende pune, që krijonin rritje ekonomike. Sot është marrë borxhi dhe nuk ka asnjë investim të vetëm që kjo qeveri mund të cilësoj. Sot është marrë borxhi dhe nuk e dim ku kanë shkuar parat. Sot është marrë borxh, është tenderuar projekte pafund dhe nuk kemi asgjë konkrete, asnjë investim konkret në infrastrukturë, dhe kjo është kriminale. Zonja Tabaku, ju e mbani mend se pavarësisht se po flisni për borxh të mirëmenduar, të organizuar dhe të përkthyer në investime që i duheshin vendit si infrastruktura, kryeministri Rama në ardhje ju akuzoi se kishte gjetur borxh të fshehur. Në fakt, kryeministrin Rama unë nuk e marr fare për etalon, nuk e marr absolutisht për etalon të vërtetës, sepse sot, mbas 7 vitesh në qeverisje, tregoi që çdo gjë që ka thënë ka pasur gënjeshtër, çdo gjë që ka thënë dhe në opozitë ka pasur për propagandë. Sepse na ka akuzuar për një borxh e cila sot ka një rrugë konkrete, rrugën e Kombit, ndërkohë që vetë ka zero investime në infrastrukturë. Alba, ne këtu kemi qenë bashkë, mos gaboj 2 ose 3 javë të shkuara kur diskutuam për eurobondin. Një diskutim fakt që ngjalli edhe debat. Dhe për eurobondin, kryeministri tha, eurobondi tregoi se financat e shtetit dhe librat e shtetit janë në rregull, pra investitorët e huaj ne na besuan. Po çfarë ndodhi? Ka gënyer dhe investitorët e huaj dhe shqiptarët, sepse ka bërë një akt normativ
ku ka treguar që borxhi nuk ishte aq sa ishte normalisht, është 80% sot, duke shtuar PPP-n shkon 93%, së pari, së dyti deficiti është 1 miliard dhe po shkon 1.5 miliard dhe ka gënyer sepse librat e llogarive nuk kanë treguar të vërtetën. Pse nuk e rishikoi buxhetin në momentin kur mori eurobondin në mënyrë që edhe partnerët ndërkombëtar të kishin një pikpamje të qartë se si janë financat publike të Shqipërisë, e ka futur Shqipërinë në një spirale të rrezikshme, e ka futur Shqipërinë në një spirale të vështirë, e cila i ka rritur borxhin për frym në një normë të jashtëzakonshme. Dhe ne këtu po flasim për deficitin dhe po flasim për borxhin si dy tregues makro, por po të shohim nga pikpamja e ardhurave, janë faktuar vetë të ardhurat që mungojnë në buxhetin e shtetit, minus 526 milion, sipas aktit normativ të qeverisë, e cila vjen e gjitha nga mungesa e të ardhurave në tatimin të ardhurat personale, TVSH-ja, akcizat, ekonomia praktikisht ka ndaluar, sepse nuk po funksionon asgjë, sepse këto nuk i dhanë mbështetje ekonomisë. TVSH-ja tregon drejt për drejt konsumin dhe taksa e cila tregon konsumin, tregon që konsumi është në minimumin më të mundshëm. Unë nuk duaj që Partia Demokratike të thotë që ne e kemi parashikuar këtë sepse e kemi parashikuar, por unë dua thjesht për të kthyer vëmendjen ke disa çështje që i kemi paralajmëruar që do të ndodhnin. Dhe unë e di që është shumë e vështirë që në një situatë krize globale të menaxhosh financat publike, kur sigurisht ka shumë nevoja. Por ti të shumëzosh me 0,3 milion shqiptarë dhe të vazhdosh e të paguash ato 11 koncesione është kriminale. Rishikim pas rishikimi i buxhetit dhe po vëmendja mbetet ka ai grup njerëzish që i ka dhënë tendera dhe koncesione dhe po ka ai grup njerëzish që e kanë mbajtur në pushtet. Jorida Tabaku, në këtë natyrë diskutimi do të mbetemi në datë një korrik, ju personalisht, por në emër të Partisë Demokratike, akuzuat qeverinë dhe kryeministrin për atë që e cilësoni projektimi i vjedhjes së fundit në pushtet. E keni fjalën për projektin Milot Fier në vlerën e 1.2 miliard eurove. Ju flisni për kosto 6 herë më të lartë, pra shifra të fryera edhe në raport me standardet e BE-s. Si e keni bërë dhe si rezultojnë sot llogarit për këtë projekt që ende në fakt nuk është realitet, mbetet vetëm në letër. Në fakt kishte një kundërpërgjigje kryeministri pak minuta më parë. Ju akuzoi se flisni edhe për projekte të cilat janë 3D, por që gjithmonë përkthehen në realitet sipas tij. Në fakt janë të gjitha projekte, unë duhet përdor një shprehje që në Tiranë si të përdorim shumë, ëndrambeze, dhe janë të gjitha projekte të cilat do mbeten aty në letër dhe s'kan për të realizuar, ashtu siç janë të gjitha projektet që kjo qeveri ka bërë. Kjo qeveri ka qenë e mirë vetëm për të hapur tendera dhe koncesione dhe absolutisht asnjë punë dhe asnjë gjë reale në realitet këtu ka vetëm propagandë. Në lidhje me autostradën Milot Fier, kostot dhe llogarit kanë dalë nga dokumenta zyrtare të qeverisë. Strategjia e rrugëve, e cila sugjeron se cilët janë segmentet rrugore që duhen bërë me prioritet dhe e cila sugjeron dhe një kosto orientuese, jep një vlerë të këtij projekti pothuajse 1/3 për një rrugë më të shkurtër. Autostrada Adriatik-Joniane, e cila kalon në 5 shtete, ka një kosto për kilometër që është 1.7 milion euro, ndërkohë që e njëjta autostradë që kalon në Shqipëri ka një kosto mbi 6 deri në 10 herë të lartë, por duke pasur parasysh që pjesa e bypassit të Fierit është komplet autostradë, e sapo bërë dhe e sapo përfunduar, kjo e çon koston në vlera stratosferike. Këto nuk kanë asnjë limit dhe nuk kanë asnjë koncept për realitetin dhe për varfërinë që ka kapur qytetarët dhe përpiqen që edhe në momentin e fundit të kapin dhe të japin tendera për çdo gjë. Jorida Tabaku, do më duhet të mbetem sërish për bërë një lloj balance edhe të risjell në vëmendje edhe reagimin tjetër që ka ardhur nga mazhoranca në emër të kryeministrit. Partia Demokratike jo vetëm në emrin tuaj në një korrik, por edhe sot e kësaj dite flet për paracaktim fituesi, për tender abuziv që nuk rezulton as pas një jave në faqen e prokurimeve. Por kryeministri ju ka akuzuar se nxitoni me gjuhë të turpshme madje para se gara ndërkombëtare të hapet. Veç kësaj ju kundërpërgjigjet me një akuzë, me sa duket kur kanë qeverisur vetëm kanë vjedhur tha kryeministri. Unë fakt preferoj si gjithmonë të mos t'i kthej përgjigje. Fakti është që vjedhja në qeverinë e zotit Rama
është 7.2 miliard euro e faktuar nga KLSH-ja. Korrupsioni ka arritur në nivelet më të larta dhe i ka nxjerrë faqen Shqipërisë jo vetëm procesin e integrimit evropian, po që nga Transparency International deri tek Departamenti i lartë i shtetit. Janë dokumente zyrtare që tregojnë e faktojnë vjedhjen. Ndërkohë që Partia Demokratike ka folur me punë, ka folur me vepra, ka treguar se si ditë qeverisë, me të mirat dhe të këqijat tona, morëm një vend i cili ishte në prag të kolapsit në vitin 2005 dhe bëm vendin më tërheqës për investimet huaja dhe me infrastrukturën më të zhvilluar, ndërkohë që zoti Rama me gënjeshtra, me manipulime, me propagandë, arriti që t'i mbush mendjen shqiptarëve për një realitet i cili nuk ekziston. Po sot mbas 7 vitesh, unë besoj që e kanë qartë të gjithë shqiptarët se çfarë ka ndodhur, jo vetëm me investimet publike, me borxhin, me ekonominë në përgjithësi. Është në fakt dëshpëruese fakti që në momentin që ne kemi më shumë nevojë për udhëheqësi, në momentin që ne kemi nevojë për më shumë mbështetje ndaj biznesit vogël që po mbyll qepenat, ndaj biznesit që po punson sot masivisht shqiptarët, neve na jepet si përgjigje vetëm fyerje dhe ofendime. Nuk kam për t'ju futur këtij cikli dhe kësaj spirale, vetëm do vazhdoj si unë dhe Partia Demokratike dhe gjithë kolegët e mi të flasin me fakte dhe shifra. Milot fier, me kriteret përcaktuara, me një ofertë të paracaktuar, sepse nuk ka se si dalin ato shifra përveç se nëse vijnë nga një ofertë e paracaktuar, me një vlerë që do të shkojë në 1.2 miliard euro, 10 herë më shumë se i njëjti standard rrugësh për pjesën europiane të autostradës Adriatik-Joniane, me dokumenta tenderit të cilat nuk kanë dalë akoma dhe nuk janë publikuar akoma, edhe mbas një jave se është bërë publikimi, mund konsiderohet si një nga vjedhjet më të mëdha të shekullit. Të mos flasim pastaj për cilësi teknike të rrugës, është një rrugë e drejtë që nuk ka vështirësi, krahasuar me autostradën e Kombit që ka mbi 8 ura, që ka tunele. Pra, këtu po flasim për dy realitete të ndryshme. Këtu po masim punë reale që ne kemi bërë dhe që do vazhdojmë të bëjmë fakt mbas zgjedhjeve të lira të ndershme, me një listë dëshirash që ka kryeministri, se kjo është thjesht një listë dëshirash. Jorida Tabaku, duke e pasur në këtë komunikim të drejt për drejt, nuk do të shmanga as raportimin ose deklaratën e fundit që vjen në adresë Shqipërisë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, ju besoni se i keni parë disa prej vërejtjeve që nuk janë apele dhe sinjale të reja që vinë për Shqipërinë, ato ripërsëriten dhe vinë më zëshëm kësaj radhe. Përmendën edhe koncesionet, përmendet edhe amnistia fiskale dhe borxhi për cilat ne kemi diskutuar shumë shpesh. Na vjen mirë që në krah të opozitës ka qenë një zë si FMN-ja, që është një zë profesional në financat publike. Amnistia fiskale konsiderohet si një projekt i padrejtë, thot FMN-ja, duke pasur parasysh që pris barazinë sociale për të gjithë ato që e kanë paguar deri më tani me taksa shumë të larta dhe për këto asete që duan të legalizojë qeveria. Ne konsiderojmë kriminale sepse këto do të jenë pikërisht asetet kriminale që do jenë subjekti i këtij ligji. FMN-ja thotë që përjashtimi nga taksat si do të bëjë qeveria, pra heqja e tatim fitimi për një grup biznesesh, nuk është produktive. Sigurisht që qeveria me një klithm dëshpëruese përpara zgjedhjeve përpiqet që të mbledh dhe të akumuloj sa më shumë kapital që do, por dhe kopjon keq programin e PD-s, por ne i qëndrojmë parimit ton për një taks 0.5% të biznesit të vogël, i cili nuk do të ketë taksa lokale, nuk do të ketë tarifa si tani, dhe që do të ndihmojë për të rritur formalitetin. Sot, nëse ka diçka që taksa progresive solli, ishte informaliteti, siç e thot FMN-ja, dhe ishte njëkohësisht edhe shtresa e mesme e popullsisë, e cila u varfrua dhe u taksua më rënd se çdo shtesë tjetër, që ndikoi drejt për drejt në konsum. Dhe FMN-ja përsëri është në krah të opozitës, kur flet për koncesionet edhe për borxhet. Janë disa zëra të njëpasnjëshëm, FMN-ja, Banka Botërore që flasin për një rënje ekonomike, për një rritje të borxhit, Bergji po ashtu, që unë besoj duhet kishin qenë sinjale për qeverinë që të merrte masa në kohën e dur, po tashmë është shumë vonë. Jorida Tabaku, për hir të objektivitetit, sepse ndoshta tingëllon keq e thënë në krah të opozitës, por ndoshta FMN-ja ka treguesi që vinë nga terreni real në Shqipëri e që përkojnë me ato që vinë si denoncime edhe zë i ngritur nga opozita shqiptare.
në krah të opozitës për të thënë që mbështet të gjitha shqetësimet që ne kemi ngritur gjatë kësaj kohe, që janë për të treguar që janë shqetësime reale dhe nuk janë thjesht politike ditës nga ana opozitës. Ka ngritur të njëjtat probleme që kemi ngritur ne dhe sigurisht që kur i ngre shqetësimet dhe një zë tjetër profesional të konfirmon që rruga që Partia Demokratike ka qenë duke marrë dhe opozita që ne kemi bërë për çështjet ekonomike ka qenë e drejtë. Zoja Tabaku, vërejtje, denoncimet e kritikat tuaja zakonisht kanë provokuar debat. Megjithatë, a prisni reflektim në ndonjë drejtim të kritikave që ju bëni pothuajse çdo ditë nga selia e Partisë Demokratike? Alba, neve kemi nisur në vitin 2013 me një politikë konstruktive duke dhënë sugjerime dhe amendamente për buxhetin. Duke menduar që pasojat që ka sot ekonomia i kemi parashikuar që atëherë duke menduar që taksa e progresive pikërisht këto pasoja do të kishte. Jemi përpjekur që të jemi konstruktiv dhe të japim sugjerime në atë kohë. Ka arritur një situatë ku sugjerimet nuk bëjnë më punë. Ndryshimi i vizionit, i mënyrës se si bëhet qeverisje, heqja e këtij grupi njerëzish që kanë vjedhur buxhetin në mënyrë të jashtëzakonshme të paprecedent për 30 vite, besoj që është zgjidhja e vetme. Sugjerimet që ne shpresojmë që qeveria të dëgjojë janë 2. E para, të ndalojë çdo tender dhe koncesion korruptiv që do të vazhdojë të marrë dhe e dyta, të mos vazhdojë pagesa për PPP dhe për koncesionet, por të kanalizojë te ekonomia, tek bizneset, tek njerëzit, tek shëndetësia. Në këtë fazë që jemi, asnjë sugjerim tjetër nuk bën punë sepse kështu din të qeverisin. Ne shpresojmë që të kufizojmë dëmet dhe që pasojat e tyre të jenë sa më afat shkurtra. Zoja Tabaku, unë ju falenderoj për këto minuta që ndatë sot për Radio CNN. Gjithmonë kënaqësi, Alba, faleminderit.